Kryetari i komunës qendër Andrej Zhirinovski ka deklaruar se në rastin arrestimit të kryesuesit të këshillit komunal Miroslav Shipovic ka më shumë politik se sa trajtim të një krimi eventual. Në intervistën për Radio Evropa e Lirë, Zhirinovski thot se qëllimi i arrestimit ka qenë barazimi i forcave në këshill, pikërisht para miratimit të projekt buxhetit për vitin e ardhshëm. Them nga njëherë, sikur të kishim shumicë me më shumë se një këshilltar, do të kishim base më shumë të arrestuar, thot Zhirinovski. Ai nuk përjashton për të zgjidhur këtë situatë opsionin e organizimit të zgjedhjeve për këshill komunal.